Kosova është e lirë, e pavarur, nuk mund të këthehet më në në hyqmin, në në... presidenti Vucic që në basë status i thotë, ne do fitojnë. Pa i do të thojma se nuk, nuk presim, nuk duhet presim që Vucic ta, ta konfirmojnë që po Kosova është e pavarur, mm -hmm. nuk, nuk duhet ta e që presim. Që zemi të V Ka dzirë një postim në rridhën e ti Instagram. Mm -hmm. 28 orët do tjenë me të këqia për Serbinë është tjesht një lojë, si ishë Ministrë i Propagandës, e ka bërë edhe më më para të për të shqyrë qytetarët e ti, me një tension të madhë për të viktimizuar e për të thënë që unë kam një presion jash zagoni shumë madhë nga përëndimi, apo vërtet të ndodhë diqka? Apo ishtë ajo që ndodhë? Janë që të dyja, janë që të dyja, janë që të dyja, janë që të dyja. Aje është një mjeshtër i propagandës edhe i fake newsit. Ne duhet të, të dim këte. Pa më se në kohën ku rej ka qenë Ministri Propagandës në kohën e, e Miloševiqit, nuk ka qenë teknologjia ka që shumë e zhvilluar. Por, mm. uh, shkolla e vjetër ruso-serbe uh, është edhe Amerikanët dhe Britanikët e njohin këte dhe thonë që janë mjeshtrat të, të fake newsit të propagandës e tjerë. Uh, por, ka edhe një humje reale, për cilën ne sa po folëm, është një humje male, Pranimi në kshilin e Europës është pranim de facto, edhe nga pes vendet e tjera që nuk e ka njohtë Kosovën. Ne përmendëm Dora Bakojanis. Pra... Në formuloj një raport që u duar rokit e dhe u mbështet. Pra, a, a një Greqia Kosovën de facto, Kriministri Kurti, sa her ka takuar Kriministrin Grek? Pa pra, këto janë gjitha që janë shuplak për, për Serbin. Mirë, po fakti që nuk e ka një orë dhe juro është argument për presidentin Vucic. A është argument, por uh, ne duhet të shohim gjyrat se si janë në realitet. Dhe uh, kemi një, uh, nuk kemi folur bashkë për këte, por kemi një, një tjetër event shumë të rëndësishëm. Me një janarë, qytetarët e Kosovës ulltojnë lirëshëm në zonën Schengen. A është Greqia, Slovakia, uh, Spanja në zonën Schengen? Po, atëherë, a e një, a e njohin këto shtete pasaportën e Republikës Kosovës, sepse në pasaportën e Republikës Kosovës shkruhet Republika e Kosovës, pra nuk shkruhet Republika e Sërbisë, e tjere et tjere. Pra, okay. de facto, de facto... Po edhe në teritorin e Sërbisë, le vizit në targat e Kosovës, kështë do të thot që e një. A, <laughs> shiko, qështja jo, e, e, e negocimit me spalve... Për, për ta njohur, unë jam i bindur që me këte situatë që është tani, Serbia nuk do e njohi Kosovë. Ne këtu në studion të uaj, kemi folur dhe kemi thënë që 80% e qytetarve në Serbi janë antiperendimor, pra imaginonit flitet për Kosovën, atje janë 100%, pra nuk mund dhe, dhe vucic në këtë situatë, kur është presioni i përendimit, Jo se Vučić është në një i kulluar është më i miri i serbëve, te duhet jo se e do Kosovën. Pra, por ai është pragmatist brenda atyre normave që e lejojnë atë të jetë pragmatist. Mm -hmm. Pra brenda këtyre normave ai po mundohet që ti thoj qytetarëve të tij, jam në një presion të jashtëzakonshëm. Në krahun tjetër ai ka presionin e shërbimeve sekrete ruse, shërbimeve sekrete serbe, euh, serbe dhe elitës së vjetër ushtarake në Serbi, që është totalisht... Ka roli ka në? Ato kanë një rol shumë të malë, pasi ato, ato drejtojnë faktikisht një pjesë të malë të shtetit të institucioneve shtetërore e serbe. Elita e vjetër. Elita e vjetër e ushtrisë serbe dhe e shërbimeve sekrete serbe. Drejtojnë një pjesë të malë të institucioneve serbe. Pra në këtë situatë, është shumë e vështirë, është një puzzle shumë i vështirë për të mbajtur nën kontroll. Mm. Derisa do ta mbajë nën kontroll Vučić në gjykimin tën. Af. Shiko, pyetja që shtrohet është çfarë duhet bëj për ndihmi me Serbinë? Duhet ta izoloj Serbinë totalisht apo duhet të mbaj atë edhe Shkopin edhe Karrotën?